Qark, mirë. E rendja pa dyshim që është dita e Parlamentit të Shqipërisë, ku sot në këtë seancë plenare pritet votohet edhe ngritja e Komisionit të posaçëm antikorrupsion, paralajmëruar tashmë nga Partia Socialiste. Majoranca do ta ngrejë me votat dhe kartonat e saj, pavarësisht paralajmërimeve të djeshme të opozitës që nuk do ta votojë. Socialistët nuk kanë pranuar që të heqin nga rendi i ditës votimin për ngritjen e këtij komisioni i gjatë seancës së sotme. Grupi i ri Themelimi deklaroi një ditë më parë se nuk do e mbështesi me vot ngritjen e komisionit posaçëm antikorrupsion, ndërsa e cilësoi gjithashtu zoti Gazmet Bardhi, kreu i grupit, ka cilësuar pjesë të propagandës së Ramës. Më herët gjatë ditës së sotme përpara nisjes së kësaj seance edhe kreu i PD-s Lulzim Basha tha se kjo është një manovër elektorale e Ramës dhe se Partia Demokratike nuk bëhet pjesë e këtyre lojrave. Komisioni i posaçëm antikorrupsion do të ketë 11 antar me një afat fillestar 10 mujor, po atë do të kthejnë mendje grupi i ri Themelimit gjatë ditës sotme, nëse do ta votoj apo jo dhe a mund të ketë underground takime apo bisedime me majorancën. Çfarë po ndodh në kuvend? Detajet Daniela Maloku. Përshëndetje Daniela. Nërtil të përshëndet, në fakt palo duken e ndë largë gjetjes së një konsensusi për të bashkuar vota ditën e sotme për ngritjen e Komisionit të posaçëm antikorrupsion, pasi socialistët në fakt edhe pse kishte dilema nëse do duhet të ishte ditën e sotme në rendin e ditës apo jo, kanë vendosur që të mos e të reqen dhe ta kenë si pikën e fundit të rendit të ditës, pike cila pritet në fakt të ngjallë debate të forta në kuvendin e Shqipërisë, pasi dy palët, opozita dhe majoranca, shëndrojnë në pozicionet e tyre të ngurta lidhur me këtë nismë të Partisë Socialiste. E në fakt, teksa socialiste duken të bindur për të ngritur dhe madje kanë, po themi, zbuluar detajet edhe në projekt vendime në publikuar një ditë më parë nga kuvendi i Shqipërisë. Demokratët, të gjitha pjesët e opozitës janë skeptike për këtë arsye, kanë zgjedhur që të mos votojnë ngritjen e Komisionit të posaçëm antikorrupsion e madje dhe të mos jenë pjesë të këtij komisioni. Në fakt ditën e djeshme Gazmend Bardhi, kryetari i grupit parlamentar të PD-s, foli gjatë lidhur me argumente që kishte grupi i deputetëve të ri Themelimit lidhur me vendimin për të mos votuar ngritjen e komisionit e MOT, për të mos votuar, për të mos qenë as pjesë e këtij komisioni, duke konsideruar propagandë të Edi Ramës. Sipas Bardhit, Rama kishte kohë 11 vite për të luftuar, po themi, korrupsionin, por nuk e bëri një gjë të tillë. Madje solli edhe shembuj si Arben Doka, emrat cilët sipas Gazmend Bardhit kanë, po themi, kanë qenë pjesë e socialistëve dhe kanë qenë emra që kanë kontribuar, po themi, kështu për rritjen e korrupsionit gjatë viteve të qeverisës socialiste. Me këto argumente, në fakt dhe me argumentin se demokratët dhe se opozita as nuk është njohur me objektin e, po themi, komisionit dhe as nuk është ftuar për të bërë diskutime përpara se të futet në rendin e ditës në seancë plenare, sot i Bardhi një ditë më parë pas mbledhjes së grupit edhe a vendimin, ndërsa po ashtu edhe në mbledhjen me dyert të mbyllura thuajse të gjithë deputetët e ri Themelimit kanë qenë dakord që të mos marrin pjesë në këtë komision, e vetmja deputete, po themi, që kërkoi që opozita të mos bojkotojë komisionin ishte Dhurata Çupi. Ndërkohë edhe Partia Demokratike e Lulzim Bashës është në të njëjtën linjë me ri Themelimin, ka deklaruar zoti Basha edhe në nisje të kësaj seance plenare se është një farsë në fakt ngritja e Komisionit Antikorrupsion dhe sipas tij nuk janë bërë publike arsyet e vërteta të ngritjes së këtij komisioni, që e sheh zoti Basha më shumë si një akt që i shërben zgjedhjeve elektorale të ardhshme për atë vitin 2025 dhe për këtë arsye ka deklaruar se nuk do të jetë po ashtu pjesë e komisionit. Miqdatë do të mbetet për të parë edhe në kur kjo pikë, po themi, të vi për diskutim në kuvend, që është
sikurse e theksova pika e fundit e rendit të ditës dhe do të mbetet për të parë cilat do të jenë argumentet shtetit që do të parashtrojë qoftë majoranca qoftë opozita në qëndrimet e tyre. Majoranca pro ngritjes së këtij komisioni, një komisioni i cili e konsideron fakt si një super komision antikorrupsion, ndërsa nga ana tjetër opozita pra nuk do të marrë pjesë. Ndërkohë aktualisht po diskutohet në kuvendin e Shqipërisë raporti vjetor i veprimtarisë së Institutit të Studimeve për Krimet dhe Pasojat të Komunizmit, do të jenë pra rreth 2 orë që do të marrë pikërisht kjo pikë e rendit të ditës, ndërsa po themi ka edhe projekt ligje të tjera të cilat do të diskutohen. Ajo përgjendje civile është tërhequr tashmë nga rendi i ditës dhe pritet për të parë me interes, po themi dhe epiqendra kryesore e diskutimeve sigurisht do të jetë po themi rezoluta që pasohet ditën e sotme me ngritjen e komisionit posaçëm antikorrupsion. Po. Ndërkohë Daniela, në konferencën e dieshme për gazetarët pas mbledhjes grupit, kur ju e pyetët Gazmend Bardhin se ju po e bojkotoni, ai tha nuk kam thënë fjalën bojkot. Pra, në një farë mënyrë, duke u nisur nga ajo deklaratë e dieshme, mund të kemi, pse jo, bisedime ende mes rithemelimit dhe majorancës? Në fakt, po themi justifikimi për termin bojkot ishte për faktin se opozita këtë vendim nuk e merë për të ndjekur linjën e bojkotimit, por sepse, po themi, ka pasigurit e saj dhe ka dilemat e saj lidhur me ngritjen e këti komisioni, duke theksuar se nuk do të bën pjesë e propagandës e Edi Ramës. Pra, duke e lëndë kuptohet që nuk do t'jen pjesë e komisionit, edhe pse në politikë gjithë shka ndodhë nërtil, basa ato nuk do të votojnë ditën e sot me ngritjen e komisionit, por bisedimet mund të çojnë në rezultate të fryqme për të marrë pjesë në komision, pra do të mbetet për të parë në vazhdim, por deri në këto momente vendimi i opozitës, një vendim thuajse unanim i të gjitha pjesëve të opozitës, është që të mos merret pjesë në komisionin e posaçëm antikorrupsion. Është vendim që po themi vlen deri në këto momente, më pas nëse do të ketë bisedime të tjera apo nëse do të ketë tentativa edhe nga ana e majorancës për të bindur opozitën për qënë pjesë e këti superkomisioni, po themi sikur se e kanë konsideruar edhe eksponentë saktuar nga majoranca, do të mbetet për të parë në vijim. Por ditën e sotme për mes akteve opozita do të flasë kunder këti komisioni, jo vetëm për mes deklaratave që do të mbahen apo për mes fjalimeve që do të mbahen nga deputetët e opozitës, por edhe në procesin e votimit nuk do të votojnë pro ngritjes këti komisioni. Faleminderit Daniela për të gjitha këto informacione, do t'jemi sërish me ju nëse do të ketë zhvillime nga punimet e kuvendit edhe në minutat në vijim. Ishim me kolegen Daniela Maloku. Mirë, ndalë.